nga onaktive grupeve, sepse bajtja e zgjedhjeve... Djegjeve të makinave, apo mund të ketë djegje dhe të këtyre qëndrave të votimit, apo... Çështja është tani më e qartë që jemi duke rëshitur në një skenar, pra rastet e para ishin çaj përket nxitjes së presionit brenda komunitetit serb që jeton në pjesën veriore, djegja e veturave të gjithë atyre qytetarëve të cilët kanë konvertuar targat e tyre në targat e RKS-s, më pastaj patëm edhe sulm ndaj disa qytetarëve të cilët janë përkras dhe punojnë në institucionet e sigurisë, në institucionet e Kosovës në përgjithësi. Pra, tani më elementi tretë mbetet tentativa për ta përmbysur rendin kushtetues dhe rendin kushtetues e Smeralda vjen në momentin që qendrat e vendvotimit do të demolohen, ku thamë qendrat e vendvotimit ato të cilat janë statike, ndërsa tani më ekziston edhe plani që po shqipet në sfond edhe ekipet mobile për mes bartës së kontinjerëve dhe kjo për dëshmon faktin që institucionet të sigurisë të Kosovës në njërën formë kanë pregatitur, kanë marrë masat adekuate që sa do të mbahet gjallë fryma e zgjedhjeve në pjesën veriore me datën 23 prill, por në anën tjetër ata kanë presupozuar që do të kemi incidente dhe eksese dhe në rast se një kontinjer, një qendër vendvotimit do të demolohet. De facto kemi prishje të rendit kushtetues të Kosovës në atë pjesë, sepse institucionet qendrore nuk kanë mujtë të mbajnë zgjedh në territorin e saj dhe kjo të reflekton dhe të përçon një mesazh që për të mbajtur zgjedh në pjesën veriore duhet me çdo kusht të adaptosh kërkesat e komunitetit serb në Beograd përmes listës serbe në Kosovë dhe tek pastaj mund të arrish të mbahen zgjedh në pjesën në territorin e Republikës së Kosovës. Pra, frika ekziston, informacionet janë të qëndrueshme sa i përket tentativës për përmbysje të rendit kushtetues të Republikës së Kosovës në pjesën veriore përmes demolimit, inskenimit, djegjes apo forma të ndryshme të vandalizmit